Dy piano të reja kanë qenë dhurata e 150 artistëve nga Shqipëria dhe Kosova për nxënësit e shkollës së muzikës Jan Kukuzeli. Një koncert bamirësie që i bëri bashkë në Durrës. Pianot ju dorëzuan stafit pedagogjik nga sopranoja Inva Mula në një ceremoni të ngrohtë dhe miqësore. Kjo nisëm filloi pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Është vetëm fillimi dhe synojmë që bashkëpunimin e vyer ta çojmë edhe më tej. U shpreh sopranoja me famë botërore. Sot jemi në shkollën e muzikës Jan Kukuzeli në Durrës. Është një ngjarje vërtet shumë e bukur, në një ditë kaq të bukur pranvere, të vim për të inauguruar dy pianot e reja që u mundësuan nga gjithë mobilizimi i artistëve në skenë në javët që pasuan në tërmetin e dy viteve më parë. Jemi shumë të lumtur, është shumë simbolike, janë dy piano, dy instrumente, por ne dim që piano personifikon shumë. Piano është muzika vetë, është orkestra, janë orët e punës së gjithë artistëve të arshëm, dhe ndoshta mobilizimi ishte jashtëzakonshëm, vlera monetare ishte simbolike, po ishte aq e bukur sa të arrim sot të sjellim dy piano në shkollën e Durrësit, e cila fatmirësisht ishte një shkollë e rikonstruktuar, do të thënë një shkollë që ne gjetëm të gatshme, të bukur, që nuk ka lëvizur në themelet e saj, por që ndoshta i mungojnë instrumentat dhe sot ne e bëm të mundur fal mobilizimit të gjithë artistëve. 150 artistë në skenë në mënyrë spontane, sot i thritëm dhe nesër ishin në skenë, dhe 100 artistëve që u mblodhën në Prishtinë. Do të thënë, ishte një mobilizim i jashtëzakonshëm i të gjithëve për të arritur. Janë ato pikat e vogla të ujit që na ka mësuar Nën Tereza, pa të cilin nuk bëhet oqeani. Dhe ne sollëm disa pika, po kështu duke qenë të bashkuar dhe duke qenë solidar në gjithë çështjet humanitare, do arrim gjithmonë të kemi një rezultat të tillë. Një nisëm që u vlerësua nga të gjithë pjesëmarrësit. Prej liceut artistik Jan Kukuzeli në Durrës kanë dalë artistë që janë duar trokitur edhe në skenën ndërkombëtare dhe që vazhdojnë të nxjerrin talente në fushën e muzikës dhe jo vetëm.